Stem civil tragedy with Antonio Tomas. Frederic Garcia Lorca, poet, shkrimtar, dramaturg, spanjolli për ne sot sill tragjedinë shtëpinë Bernarda Alba. Bernarda Alba, një zonë dominante, e cila mendon se kontrollon gjithçka. Në shtëpinë manastir, me 5 vajzat e saj nga mosha 21 deri në moshën 40, i mban të mbyllur. Dhe jo vetëm. Ju frenon gjithçka, i privon nga gjithçka. I privon nga shenjtëria për të jetuar jetën, për të jetuar emocionet, për të jetuar atë që është më sublimja, dashurinë. Çto ndodhi në familjen e Bernarda Albës, unë nuk po flas më shumë. Ju lutem të shohim vajzat dhe do e kuptoni shumë. Po do pa për të cilat vajzat me unë. Kemi plot një vit që përgatitemi, ju lutem qetësi maksimale. Dhe për më tepër, çoni telefonat në sinjalin pa zhurmë ose silencio ose të qetë. Ju falenderoj dhe një për pjesëmarrjen. Jam shumë e gëzuar dhe shpresoj që të gjithë emocionet që kanë vajzat t'ja përcjellin ju. Faleminderit dhe një. Sigurisht, për tjetër bunit, ka të treqë.
është vendi më kur. Tu nga ujtë pjen me frikë, mos është jenë më. Fjora është jetë një gruaj të vetë, me jetë një të zezë, dhe më sot është të kërë zinë të më bakë tërë. Mere, në, pëti, më kam bakë. Kërko një tjetër, do dhe të nevojitë, edhe dyrë, edhe gjitarë. Mere, kështë një dodi në shërpime të bakëtë, kështë të dodi dhe në shërpime që shërpime. Me në dodi të fajnë, kam një se të sotë për fundë. Unë e di mirë që më të mërdojnë. Do më përqetër më shumë të mbara fasë në dhe i, që bëja të shfarë dole pune, se sa të rja për ditë e me rratë, të në dhe të dhomë të erët. Po kështu e është për një vërën. Qo është në huar e gratë? Këtu do të vetë ashtë të si të shtemë në dhe të një shkot do të janë po është babaj të e. Perë që pra është përgojnë. Pushka dhe shqipëja vërdoni. Kjo është fatja kërë që një ditë papasurit. Vajza, që kërë dhe një roba? Një minutë. Pa he që është alë të nga kërë. Pa, ku si ako është? Angustia! Qërë në rëmë? Këtë po shikojnë? Pas njëri! Mu përgjith, tini po shikojnë? Pas njëri! Të duke të lunës që jo rrua në gjendë të në detë, grepi pas në buri, pika ishë në ditën e zisë të papaj të sajë! Përgjithu, këtë po shikojnë? Pas njëri! Pisë në bjërruqë. Nga se malë në tjë. Ikish, të gjitha! Thank you.
pasë që qitë përgjithinë dhe sajtë. Të bardhë, po si të rinë okur dhe të është e kullave, kulla, kulla, mirë, unë i nuk e bajta të të qeshme. Po si këtë ashtë të nana? Shkëta jo, është me rejë me në që ndonë e ka akome në zemë. Do t'i veqë shka është të shkëta e kundë. Sa është të rejë? A me, të të temë, sa është të rejë? Më duhet jetë në tjetë. Po së është në më, sa për aqë? Po të pyta, Magdalen, nuk e kuptoj po dhe fjara. Një veç më mirë se më që të dyjaj, që një kokën kokën si të brejnë, sa më të kujtë. Për pipi romani, që fjara. Ta një fitet nga sa të parë, që pipi romani të përdoj nga angustja. Angustja? Pipi nga angustja? Thank you.
Aden, nuk do të vish? Lëtë, se është të vishë nuk. Nuk është tira e da e zë. Ajo është transuar, e që të ka të një arë të gjithë? Nuk ka asë më pak, asë më të një arë të që një të një të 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 Kisha të akumë që të vahë nuk vë kader ma. Këtë nga dvajza, nuk më të vëllitaj që më nga vahë. Dhe, a që më më në vëllitë? Po në që më në vëllitë? Po se përjetë në më dalë një për e shumë një. Duhet për që më. E të vëllitë më është dvajza? Si ka më zi? Që dhe njërë sfarë të anë orë për një e ditë? Që jene i zafë pra një banë? Sigur një kuri, afroj një dritarë, përves njërzve që shkojnë e vime, stilë e kërësilje, a e dishë më përparë që të përtu e të po. Po mirë, po e bravo da të bërë përkesën. Naturisht. Po e bravo që të fa. Ja, po shumë. Ti e dishë për të bjero. Po e duhet një kua e mirë dhe e stilë që me kështu se që e ti. Dhe po ma të për qimi dhe e shti kuar. Po të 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 Këtë të qasë për që në rëgjë se këtë në gjithë të zema në vejde. Këtë hera e parë, më që shëtë dësha vetë në atë me e burë. Në rejë në burë të burë, si e rejë. Nuk është kishë pasë. E po është të ndodhë ku njërë si e rejë kanë haber në do. Dinë të flasë, në dinë të shpejë, në dinë të vetëvarë. Kur në njërë di për rejë të partit ditaja, buri, e varës të kalorit. Një ka pakër një ka pisa në ati. Onze, super, në që e këndë rëvojë që ishme në dëndarë. Dhe të të është dhe ditë, dhe në samë të atërë. Kështu dhe dishtë që gjitha gratë. E, unë kam atë shkollë që kalë me në rote. Nuk e paj me të qanë ka. E, a mora atë panarinë ka përshesha me dore. Ade, nuk mund të adi se qëfar për vetë. Ade! O shkët e shkët. Я не знаю, что это такое. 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 Që e bërë ku mërë është nate? Pse u shveshi da ti da ku mishme ditar një hapër me ditë ndecë ku pe këtë romani dhe se do më në motën të nuk është e bërë dhe? Nusë u besë të fundë. Lërë të qetë po të ndërë. Dhe po që si pe këtë romani të përqet, shumë më keqë për ty. Pasaj, ku shpa se ti në kipu do të më ato e shmetar? E, po më kaj do të avë ngusja është të lafë, është shëmpuar, është ngusht në vej, e në gëjë dhe barën e parë. E nga përgoja që kanë zishe. Pasaj Petja do bëja të që bëjë gjithë burat e bakës. Do martohet me më të rendë dhe më të bukurë, me erja dhe me bukura e ti. Jeto pra me të shpesu se hatoje, për më dhikë punë rrgjeve dhe zakoneve. Po që apusho! Nuk u shmeru me mund e tua ti ka të restare li! Po në për që shko shtrate dhe lutësh për shpirë dhe ta të rrëshu ka ti ku gërmosën punë e të tjerëve. Nuk gërmosën e punë e ta sjerë. Dhe një gjithë të tjithë që njërzit mos pështirë mund kalim para se shpje. Sa që rinë ma me kini këshu për njërzit ju, për më të ndime? Unë duha të jetër një shtërin të ndirnuar, unë duha të ndirnuar e nga punë të kërështë të një që nga më të kapë. Voj për vete kështë duha të duha. E që më prash për përpër? Që më bëllë në dhome në flip? Provojnë, provojnë, se më basin dhe leku i në dorë. Mësë më sfido, adi, mësë më sfido. Se jam në gjendë në një gjitha zjarë, në një gjitha vahat, në një gjitha vahat. Me 4.000 pishtë e gjarë e bena lezit të bërë apo deshe dhe bërë dhe kaksë në borë. As kusht në më kalu e adeshë për të bërë? Shumë e dua. Për mundra të duhet në gjosh. Kisha frikë, po da një amur me e forë të sa të e. Që së mund të me bërë të fjarë? E, po me qitë të dhapë që bërë, me kam me drogoj për të bërë të nëshanë. Ma bërë për shishën e për kumë, për të shkërë. E në putë në një të tjeza e do në stafën. E, me e shkë? Se si shëtë bukra pa këto. Këto? Këto?
Nuk e gjendo? Ku e gjendo? Po a i hapo më skifën. Ku e gjendo? Në mes të shalë që tani Martinës. Si do mendoje? Po fillon deri në
bashkë që për ndodhë diçka shumë e. Unë nuk duha të ndrahoj fajn ty, por ti nuk i ke ndrahoj a vajzat e tua. I ke mbyllur për nga katër mureve si me manastirë. Nga kjoja ka qenë që zvonit dhe më ka dashurë. Se se dhe kartojnë një mërë të manasin, se pikër ishtë dike të pitarja i dërgojnë lajmë në kështinte, edhe një herë të tja më po kështu dhe një projnë në po përqe. Qakë ku im sa tje më gjallë të bërë në atë të manasin. Nga viti të në në vitje, vinti, e po këtu në po fasil të kulletit. Aqë shumë të keqë për të atë bëndë. Nuk nuk që të lejtë e më të tëre, kjo është anë dhe qëka e që në marë që do të bëndë. Asë që të në të bëndë. Base, ti do të dëshirojë në të bëndë. O të keshë të zbërë, të mëse e si bërë që të katë në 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 Jumë për të kishtë e të shakë të më shqipë e mua dhe vajza të mija më rrugë dhe që të kësi e një. Jonë dhe ditë. Dhe të vajza të mija e tira më shumë më dobe dhe kësi e të anë. Shumë më shumë të zinë në zë. Shumë mirë. A të është. Shumë mirë së ku të gjithë atë fëmë i Nigeria? Jo. O në Adelën? Jo, jo, asë në Adelën. A, Adela do t'ishtë e mirësja perfekte për Amanda. Nuk Po në kisa të e besman, në kështë nuk të duke dhe në mua dhe qka e keqe. Po gjithë nuk e shojë për një, e dhe e rësë jërë në nëmë. Të shojë nësë të duke dhe në kisa për një. Po në fillojë nga e parë. Ti u hapë po të dushime dhe se do më në bushë shumë anë. Po, moj. Nuk tua. Në ka për shtë e gjithë të mome, spektri. E, po ku dhe shkoj në bryqe dhe që. Në da poshë se paroshë që ka. Kam zbusja të shëndezur pak si shumë për të fejuar në saj. Nuk me duke të shumë. E da i më një gjatë të këtë pak. Jo, jo, saj si një gjatë. E të më të gjatë një mafë se dje në katër i gjysim të mërgjesin, ata ishë në akoma duke bisedura për atë vitarës. Kam të më gjysim? Dhe njështër! Kolla në gjysim. Kam më të dhe përse jafë shumë për vjetë në orën 11. Dhe që të në dhe për që se të mirë dhe njështër. Magdalena!
Vajnë, të është të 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 që hyra në klasë,
do e bëjmë, përgjigja e tyre ishte pozush do e bëjmë. Dhe unë me këto mbështetur fuqishëm, ja dola. Bravo! Kryetarin e bashkisë që më respektojnë në maksimum më dha fjallë dhe nuk më ngojë sot, që të ndajnë të e vajzave nga e certifikat në një. Zysh të utëm, zysh rovenën, zysh mirjetën, zysh forin, kolegët të cilët më kanë mbështetur dhe janë pranë meje, dhe besoj gëzojnë me mua sot. Faleminderit, por unë këtë certifikat e kam për klasë. Bashkia, kjo ishte e parë që ndeta me shumë kënaqësi për njërë në këtë salë. Kemi ardhur shpesh për aktivitete kulturore ose edhe aktivitete politike, por kjo ishte një mbrëmje dhe çantë shumë. Dua realisht t'i përgëzoj që gjitha vajzat nuk kanë asnjë ndryshim apo asnjë dallim nga grupet amatore që edhe nga kanë vizituar këtu para njësa javësh në gërdin nga shkolla Petronini, ma di ishin më shkëllqyër se ato dhe më mirë. Dua realisht të përgëzoj i dyshën për të vepër që buri këtu në qëndër kulturore. Zysha, unë e kam thënë dhe së të thënë në vetë a herë që kjo është një që të përja është një në gërdinë në përgëzoj i konstruksion. Dhe dhe të shërbej edhe për fëmijët e vegjël, dhe të shërbej edhe si kinema, po pse jo edhe si një vend apo teatr për vënje në sken nga brezat e tjerë gjimnazeve të veprave të ndryshme. Që shumë do të ishte gjë e shumë. Certifikat, Michel Dogu. Gjithë zënëzve të tjerë që realizuan të teatr dhe nuk është i pari, jemi në vazhdimin e promovimit të tila veprave dramatike dhe që vjen në skenë. Talentet nuk mungon. Dhe talentet i gjimnazit tonë asnjëherë s'ka munguar, ajo që unë thosha është sa ne i zbulojmë të talentet, sa ne i mbështesim, i inkurajojmë, i motivojmë, dhe japim më të mirë në të mirë. Dhe është pikërisht mësuese Lina, bashkë me kolegët e tjera, të cilat japin më të mirë në tyre, sepse e duan punën, e dashurojnë me shpirt, dhe arrin pasaj të nxjerrin të tilla talente dhe i promovojnë të gjithë. Që që lënda e arteve ka marrë jetë, kur mësuesi me shumë pasion, e nxjerr atë jashtë kornizave të shkollës. E risjell në skenat, si Palatit të Kulturës dhe të Qendrës Kulturore, ku e shijojmë ne, shijojmë nxënësit, por njëkohësisht edhe ju prindër bashkë me ne. Që i dhatë, sukses e gjithë klasës e 11. Bravo!
10D, faleminderit shumë. Atë rjepit, në zënës e Zdajna Miraka për pjesë marrën. Shtëpia e Bernarda Albës. Bernarda Alba, 8 vjet pas vdekjes së burrit, mendon të mbajë zi me 5 vajzat e saj në shtëpi. E vogla 20 dhe e madhja 40 vjet. I ka mbyllur në shtëpinë manastire dhe mendon se i kontrollon të gjitha. Madje mendon se i kontrollon dhe për ndjenjën më të shenjtë që është dashuria. E treguan vajzat sot në skenë. Jam shumë krenare që ja dola.
Enisa dhe Embarova. Me dëshirën që qyteti tim të mos i mungoj arti, kultura, pse jo dhe teatri. Ishte në projekt Lënda Arte Teatr. Desha që ky projekt të mos mbetej brenda mureve të shkollës. Prandaj unë sot i ngjita vajzat nxënëset, aktoret e ardhshme i ngjita në skenë. Faleminderit.